إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار Falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta ashtu siç meriton të falenderohet dhuruesi i të gjithë negative dhe mirësive Allahu xhalla xhelalu. O Zot hyjmë ty të qofshim fal për çdo mirësi që përjetojmë prej teje. Ti ai i cili jep shumë në këmbim të asaj pak që bëjmë ne ose atë asaj që nuk bëjmë fare. O Zot hyjmë ty të lutemi na fal dhe na mëshiro se ne jemi gabimtarë dhe jemi të mangët. Jemi njerëz me dobësi dhe jemi njerëz që kemi të metat edhe defektet tona. Ti je i madhi falës, ti je ai i cili nuk ke të metat dhe je larg çdo mangësie. O Zot, hyjmë ty të lutemi, kemi nevojë për forcën tënde dhe prandaj na forco. Kemi nevojë për suportin dhe për krahjen tënde dhe prandaj kur mos na lëm pas dore. O Zot, hyjmë ty të lutemi, nëse nuk na mëshiron ti kush veç teje mund na nxjerrë ne në faqen e bardhë dhe njëtën tjetër. O Zot, prej teje presim mirësin dhe begatin, ti je më i madhi, ti je dëgjuesi, ti je shikuesi, ti je ai i cili dëgjon lutjet tona dhe i përgjigjesh lutjeve tona. Emme ju gjibul muktarra i dha dhe amu a jek shifusu. Kush është ai i cili i përgjigjet ati që ka nevoj dhe e largon të keqen nga ata që janë me të vërtet në vështirësi dhe në adhë. Shumë ose të gjithë juve dini.
Vlezër të nderuar, këtë djendish profeti alayhi salatu wassalam, përveç faktit që Allahu xhelle xhelalu betohet për këtë djendin në Kur'anin famlar, Zoti i madh mund betohet vetëm se për gjëra të mëdha dhe nuk mund betohet vetëm se në gjëra që kanë vlerë edhe kanë rëndësi shumë të madhe. Përveç asaj profeti alayhi salatu wassalam na thot të mirë që hynë kontekstin e veprës mirë. Çfarë do qofte? Zikr, Kur'an, sadaka, fjalë mirë, mendimi mirë, namaz, farz apo nafile, të gjithë veprat e mira, çdo lloj gjëje që hynë kontekstin e veprës mirë, të jetë më e dashur edhe më e vlefshme tek Allahu xhaleshanu se sa në këtë 10 ditësh. Pra nëse një vepër e mirë në të gjithë vitin ka një vlerë, në këtë 10 ditësh ka një vlerë specifike i shumë fishohet dhe i rritet vlera asaj. Të zgjuarit janë ata cilët mundohen që këto hapësira edhe këto oferta kaq të çmuara të shfrytëzojnë se me të vërtetë jemi njerëz që kemi mangësi dhe kemi gjunat edhe mëkatet tona. E i madhi Zot duke ditë realitetin tonë dhe duke ditë se jemi të dobët. Një javë bëhemi të devotshëm, pastaj pas një javë përsërish rrëshkasim mëkat, ose 3 ditë kemi besimin shumë mirë, edhe mundet dikush edhe qan për Allahun që lëshon i mbushet edhe syt me lok, por se pas 3 ditësh prap bien mëkat, prap bën gabim, prap e mund shejtani edhe keqja prap rrëshqet, megjithatë prap duke e ditë Allahu që lëshon se kjo betejë ekziston tek neve, tek i miri Ademi, ka dhënë mundësi të pafund, dhe një prej këtyre mundësive është edhe ky 10 ditësh i mbarë. Vlezër të nderuar, në këtë 10 ditë është edhe dita e Arafatit. Dita e Arafatit është dita e 9, është dita e 9 e muajit Dhulhijhe, pastaj ditën e 10, pra një ditë më pas është dita e Fitr Bajramit. Ç'është dita e Arafatit? Dita e Arafatit është ditë e madhe, është mundësi e paçmuar. Është një hapësirë edhe një moment që njeriu mund përfitojë prej saj. Sidomos për ata cilët janë në haxh, po jo vetëm për ata, ata cilët nuk kanë mundë që të shkojnë në haxh siç jemi neve. Allahu xhaleshanu ka hapyrën e mirësisë në këto 10 ditë, dhe sidomos në ditën e Arafatit, e cila i takon që të jetë ditën e hënë, pra këtë hënë që vjen pas dielës. Vëllezër të nderuar, dita e Arafatit është dita kur haxhin, të gjithashtu me atë rrobën e Hiramit, me atë rrobën e Hiramit, me ato dy pet që i kanë hedhur në trupin e tyre, sikur ditën që do të dalin përpara Allahut xhaleshanu, sikur me dy rrobat e qepinit ditën që do shkëputesh prej kësaj bote, duke i lënë të gjithë prekupimet edhe të gjithë çështjet e tjera për një kohë rituali e cila është haxhi, të gjithë prekupimet edhe të gjithë bizneset edhe tregtinë edhe familje duke i lënë pra me një anë të gjitha të përkushtuar edhe të përgjëruar në kodrën Arafatit i lutën të madhin Zot Allahut xhaleshanu. Në këtë ditë që ishte dita Arafatit, i ka
edhe ai është boshti, edhe ai është baza e haqit, dita e Arafatit. Atëhere ka qëndru, thët profeti alejhi salatu vesselam, me Enes ibn Maliku, dita në Arafatit e dielli po perëndonte. Ishte gati duke ra dielli, thot rrezulli, ruzulli ose rrethi i diellit. Ishte duke rënë pra, po perëndonte pothuajse totalisht. Atëhere i thret Bilalit edhe i thot, ja Bilal, o Bilal, që ishte muezzini i profetit alejhi salatu vesselam. Thot, fol ju njerëzve, thot edhe thuaj që të mbajnë vesh. Një sjarrim shumë i madh dhe një lajm shumë i madh do të thuhet në këtë moment, do të profeti alejhi salatu vesselam i thonë një gjë shumë të bukur dhe shumë të rëndësishme. E për çfarë mund të thërriste tjetër në këtë moment edhe në këtë kohë shumë të rëndësishme profeti alejhi salatu vesselam. Derisa Bilali fillon të thrasë, o njerëz, mbani vesh se i dërguari Allahu do të ju flas. Dëgjoni thotë edhe përqendroni se profeti Allahu do të ju dhotë juve një gjë shumë të madhe dhe shumë të rëndësishme. E njës profeti alejhi salatu vesselam fjallën e të dhe thot, e tani Gjibril, sa po merdi Gjibril, krejgjëli malë, zbritës i shpalljeve, ndërmjeci i shpalljeve, ynora i besmiku i cili si edhe lajmet me njëherë prej Allahu Gjeleshanu të profetet e Zotit. Sa po merdi Gjibril i dhe në tha, në basi përcoli selamet prej Allahu Gjeleshanu, u thot, më thot, sa Allahu i madh me mirësinë dhe me begatinë e ti, i ka falë të gjithë pranishmit sot në Arafat. I ka falë të gjithë pranishmit në Arafat. Atëherë i thotë Omeri radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me to, i dërguar e Allahut, më zbalë, kjo është vetëm për neve sot këtë ditë, neve që jemi sot këtu në Arafat dhe jo për askën tjetër, më zbalë është vetëm për neve që kemi fatin që këtë ashtë të kry me ty i dërgu me Allahut, më zbalë, kjo është privilegj që jemi nga prania jote dhe prezenca jote. I thotë profeti alejhi salatu vesselam, jo, Omer, thotë, por se kjo është ditën e gjykimit, për këto që do të vinë ditën e Arafatit në këtë vend të bekum, edhe në këto vende kaq të begata, edhe do t'i lutet Allahu Xheleshanu me sinqeritet, do t'i falë Allahu mëkatet. Atëherë thotë Omeri, kethura khairullahi wa tab, sa e madhe, edhe sa gjithë përfshirës është mirësia edhe begatia Allahu Xheleshanu. Pra vëllezër të nderuar, dita e Arafatit është ditë e madhe, ditë në cilën njerëz kanë reflektuar, njerëz kanë ndryshuar rrjedhën e jetës tyre, kanë qenë mëkatar të mëdhej, kanë shkuar në ato vende, dhe Allahu Xheleshanu duke u lutur me sinqeritet i ka larguar nga gjonat e këqija, i ka larguar nga gjona për cilat nuk kanë gjetur dot forcë ke shpirti vetë që t'i lejnë dhe t'i largojnë ato. Ju kanë lutur Allahu Xheleshanu me përgjërim, e kur ka mbaruar Arafati kam një vetë të lehtësuar, sikur më i thonë Allahu Xheleshanu, ihni se ju kanë falur robët të mi. Vëllezër të nderuar, është ditë e madhe. Mirë, kjo është pra ata cilët janë në Arafat, po për neve që nuk jemi në Arafat. Si mendoni ju vës i madhi Zot, tepër e mirësisë cilit nuk rreshtin edhe nuk kanë sot ai herë, do t'i lejë besimtarët e tjerë pa shpërblime dhe pa mirësi. Nëse atyre Allahu Xheleshanu i tha që lutuni, që Allahu Xheleshanu juve t'ju japi mirësinë saj të lutjes, të përgjerimit, të përuljes tuaj, neve Allahu Xheleshanu që nuk jemi atje, na dha një adhurim shumë të madh, një adhurim siç është agjërimi, në këtë ditë ai i cili agjëron afrohet me ata cilët janë atje në ato vende të begata dhe të shenjta. Sepse agjërimi, vllai i dashur, të ngushton jetën e gjallë. Sepse agjërimi të ul takatin edhe fuqinë, sepse nuk e ëngër dhe nuk e pirë që na gjin. Si përfitim pra i kësaj, njeriu fiton për uljen edhe për gjerimin, ta zbut zemrën, ta zbut shpirtin edhe të më fuqin, e detyrimisht përgjerohen, si që përgjerohen edhe banorët e Arafatit atje, ata cilët janë pranishën ato vendet qenja, e ti duke ju lutë Allahu Xheleshanu nga gjerim në goj, thotë profeti alejhi salatu vesselam të hadithi e Bukatades, kur e kanë pyetur dërguimin Allahu Xheleshanu, të dërguimin Allahu, paqja e Zotit që vetë, i kanë thënë pra për agjërimin e ditës Arafatit, ka thënë profeti alejhi salatu vesselam, vaj veshë dhe dëgjoj, shpresoj që ai që agjëron ditën e Arafatit, Allahu Xheleshanu t'i falë atij një vit përpara me mëkate dhe një vit pas. Imagjinoni një ditë agjërimi me 2 vjet falje mëkatesh, e i dhe Allahu Xhelaluhu. Sikur të ishte
që ana ime kjo dikush edhe mund ta keq kuptonte. Sikur të ishin pra këto oferta nga ana dikujt, sikur edhe mund të keq kuptonte ose mund të keq interpretonte. Por se këto po ju siguroj se janë drejt për s'drejti prej Allahut xhelal xhelaluhu. Atij që mirësia e tij nuk ka fund edhe nuk ka pra kufi. Vlezër të nderuar, humbje e madhe dhe shumë e madhe është pra ta cilën i jep Allahu xhelal xhelaluhu jetë deri ditën e ardhmë që është dita e Arafatit e nuk mundohen ta agjërojnë, nuk është detyrim, por se ke humbë një mirësi shumë të madhe siç tham 40 falje mëkatesh të cilën e jep Allahu xhelal xhelaluhu për çdo besimtar dhe për çdo besimtare. A e kuptoni ju mirësinë e Allahu xhelal xhelaluhu? A e kuptoni begatinë të madhit Zot i cili neve do më na falgjinove dhe do më na fal mëkatet dhe dhe thotë o robi im, po të krijoj gjithë mundësitë dhe gjithë kushtet edhe të gjithë konditat që të fitosh xhenetin e begat, e ti o vllai im edhe motra im nuk do më e fitu xhenetin. Mos u habit kur dëgjosh se transmetohet në hadith nga profeti alayhi salatu wassalam se shejtani i mallkuar nuk ka ditë që të shihet më i zym edhe më i poshtrum edhe më i mërzitur edhe më i ndrum se sa dita e Arafatit, sepse është mundu me vite me rallë, është mundu me kohë të tëra me mujë me rallë që rogë ta qojnë humbje, ta qojnë devijim që a i bëhet njëri urë, mënyrë të Allahu xhelal xhelaluhu, si që mundohet për gjithë se cini për nesh, ta nërgoj nga mshira Allahu, si që dori edhe vetë nga mshira të madhe të Zotë. Me gjitha të për një ditë, për pra gjërimin e një dite, njëri ju fiton pra knajsin e Allahu, fiton faljen e Zotit për gjithë shka, e shqitanin dëshprohet se i shkoj mundin dëmë. Kjo është mirësi që ta jetë vetëm Zotit i që i vëdhe i tokës. O Zotit ju në kytë lutemi, mos në e pengo, edhe mos në e ndalo mirësi në kësaj ditet ma dhe ditë në Arafatit. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ليزر تندروار إذا موترا شم تندروار مسلمان Në ditën e Arafatit përveç agjërimit sugjerohet edhe lutja dhe duaja. Profeti i Zotit paqja e Zotit tim qofë me të thotë, afdalu duai duau yawmi Arafa. Lutja më e mirë që mund të bëhet ose mund të ngrihet prej njeriu ndonjëherë tek i madhi Zot është lutja e ditës së Arafatit. Njerëzit e dishëm të Islamit, pra dietarët më ndjen dritur të feston thonë. Thënia e profetit alayhi salatu wassalam është e përgjithshme. Pra është për të gjithë besimtarët sepse thot duaja e ditës së Arafatit është duaja më e mirë. Edhe nuk ka kufizuar këtu me thonë që vetëm ata të cilët janë në Arafatat janë ato vende. Por se për të gjithë besimtarët miliona edhe miliarda besimtarë në rruzullin tokësor mundën këtë ditë që të ngrejnë duat një pas njëshme të Allahu xhelal xhelaluhu. Ato janë duat më të mira që mund të ngrihet në njerë. Pra ndaj po ju sugjeroj, si që sugjeroj edhe vetës time. E para fare prej duat edhe këto ditë, mos i do mos ditën e Arafatit tjetë kërkim falje prej Allahu xhelal xhelaluhu për të metat, për gabimet dhe për mëkatet tonë. Ja kënë që po ju flet juve këtu, është ai i cili ka gjinovet edhe ka mëkatet e veta. Edhe në radhë parë,
Zoti do me pa për kushtimin ta. Ka i erobi thot u luta nuk më përgjit. Absolutisht, absolutisht mos u bë pesimist. Kërkoj Allahu Xhelaluhu me këmbulje. A i cili është nxjerr nga situatat e vështira, a i është i cili ta hap rrezikun pa fund, a i është i cili t'jep shnet pasi kje sprovuar me smundje, a i është i cili t'dhuron fëmijë masi nuk ke fëmijë, a i është i cili t'jep dy prej mirësive dhe begative që nuk i ka menuar ai në menja jota, nuk ka shkuar ai herë në menja, se i ke imagjinuar dot. Vetëm të lutem, siç tregohet në hadith, Allahu Xhelaluhu e dëgjon robën e vet duke ju lutur me përgjërime dhe me përulje. E Zoti ja vonoi që lutet sepse e pëlqen edhe i kënaqet prej robit të vet duke u lutur ashtu me ulje dhe me përgjërim. Mos u bë pesimist, mos e humb fillin. Vazhdo e lutje se Allahu Xhelaluhu duke u kënaqur me ty ndërkohë që ti lutesh vllai im dhe motra ime. Atëherë lutje dhe dua, sadaka, lexim Kur'anin, dhikr, përmendje Allahut Xhelaluhu. Sepse profeti alayhi salatu wasalam vazhdimin e hadithit thotë, dhe gjëja më e madhe, më e mirë që kam thënë unë dhe profetët para meje është fjala la ilahe illa Allah wahdahu la sharika la, lahu al-mulk wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nuk ka zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç Allahut Xhelaluhu. Ati i përket sundimi, ati i përket falënderimi, ai është i plotfuqishëm mbi gjithçka, ai është që ngjall dhe që vdes, ai jep jetën dhe ai jep në jetën. Pra një përkushtim total dhe një përgjërim dhe një përulje me fjalë edhe me zemër edhe me shpirt. Fjala më e madhe me cilën mund përmendi robi Allahu Xhelaluhu këtë ditë. Vëllezër të nderuar, mos i lëni pas dorë veprat e mira në këtë ditë begata, sidomos ditën e Arafatit. Gjithashtu, mbas ditës Arafatit është dita e Kurban Bajramit, është ditë e madhe. Është ditë e begat, është ditë i gëzimi. Mundoni që dhuroni gëzim familjet e juaja, po jo vetëm aq. Dhuroni gëzim tek fëmijët e juaj, po jo vetëm aq. Dhuroni gëzim edhe tek fëmijët e komshit e juaj, po jo vetëm aq. Dhuroni gëzim tek çdo besimtar dhe besimtare sa keni mundësi. Qof me i sadekat vogël, qof me i dhurat, qof me i pjesë të kurbanit, qof me i diçka ta që të fusë një gëzimin ose në ca ushqime, të fusë një gëzimin këtë ditë madhe që duhet gëzojmë besimtarët. E nuk ka punë më të mirë edhe punë më dashur të Allahu Xhelaluhu se sa të fusësh gëzim në zemrën e një besimtari ose të fusësh gëzim në një vatër musliman, në basi atë ka kaplu zia dhe ka kaplu skamja dhe uria. Vëllezër të nderuar, jepni nga ajo që ka dhënë Allahu Xhelaluhu. Bëhuni zemër mirë dhe bëhuni bujar, se Allahu Xhelaluhu është bujar me ne ai gjithë jetën tonë. Bëhuni njerëz të mëdhenj. Vëllezër të nderuar, sa të keni mundësi pra në këtë ditë të madhe, ai që ka mundësi me atëherë kurbanin mos ta neglizhoj. Qëse ke mundësi me bëj kurbanin, bëj kurbanin, se është adhurim i madh, është adhurim i madh, është shenjë dhe simbol i besimit tonë. Nuk ka për të arritë tek Allahu Xhelaluhu as gjaku edhe as mishi i kurbanit, nuk ka nevojë për të. Walakin yanaluhu taqwa minkum, por se do Allahu Xhelaluhu është devotshmëria që nëpërmjet tyre adhurimeve krijet tek Allahu Xhelaluhu. E furnizimi më i mirë që neve mund të marrim për këtë jetë edhe jetën tjetër është devotshmëria. E lutem Allahu Xhelaluhu që të na falë dhe të na mëshirojë këtë ditë të mëdha. E lutem Allahu Xhelaluhu që ky baram me halë dhe me problemet zgjidhme. E lusë Allahu Xhelle Xhelaluhu që njerët në falje dhe në mëshiroj, që njerët në shopi me syrin e mëshirës dhe jo me syrin e drejtësis. E lusë Allahu Xhelle Xhelaluhu që njerët në jakin u turin e kësa jetë dhe tjetës tjetër. Amin. Inna Allahe jëmunu bil akli wal ihsani wal itajti l-kurba wal jënhani fahshai wal munkar.